Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Sonte në studio kemi një të ftuar shumë të veçantë, sepse nuk është një i ftuar që ka ardhur nga vendi jon, nga ndonjë qytet i ndryshëm, por ka ardhur pikërisht nga një vend tjetër i Ballkanit, nga Slovenia. Sonte në studio kemi shkrimtarin shumë të njohur sloven, me famë europiane dhe botërore, zotin Drago Jančar. Good evening, Mr. Jančar. Mirëmbrëma, zoti Jančar. Faleminderit që erdhët në studion tonë. Këto ditë ju ishit në Tiranë sepse prezantuat librin tuaj Druri pra emër. Dhe prezantimi shkoi shumë mirë. Do të shtoja se libri është përkthyer nga Nicole Berisha dhe mund të them se është një përkthim shumë i mirë në shqip. It was translated by Nicole Berisha in Albanian and I can say that this is a very good translation. So I hope so. Shpresoj, jam i lumtur që libri u botua në shqip. Është libri i parë që keni në gjuhën shqipe? Ky është libri i parë që botohet në shqip dhe për mua është një ngjarje e madhe. Unë kam shumë përkthime, por nuk isha në gjuhën shqipe. Jeni shkrimtari i dytë nga Slovenia që përktheni në shqip pas Pahorit? Po, para me ishte Boris Pahori, por është interesante të shtoj sa ishte miku im. Dhe për interesin ndoshta të teleshikuesve, ai tani ka mbushur 102 vjeç. Rjeton dhe është mirë. Po, ne u takuam bashkë shumë vjet më parë, kur unë isha i ri, rreth 20-25 vjeç. Ai jetonte në Trieste. Pra u takuam dhe e gjithë më thërriste miku im i ri. Dhe edhe sot më thot, o miku im i dashur dhe i ri. Por ai është tani 102 vjeç dhe unë nuk jam më i ri. Le të shpresojmë se të gjithë shkrimtarët dhe ju vetë të ndiqni gjurmët e tij dhe të jetoni gjatë. Po. We have a tradition in our studio. Before beginning the conversation, sipas traditës, në studion tonë, para se fillojmë bisedën, unë lexoj 2 fjalë me veprimtarin tuaj, prandaj edhe kam përgatitur diçka shkurt, sepse është me interes biseda pra për publikun. Dëshiroj të them se ju keni lindur në Maribor në Sloveni dhe filluat të shkruani që kur ishit shumë i ri, në një gazetë apo revistë që quhej Mladina për të rinj. Më pas vazhduani të shkruani gjatë gjithë jetës. For young people. And then you continued writing. Kur ju filluat të shkruani dhe të jeni aktiv në jetë, Slovenia ishte brenda Jugosllavisë. Jeta juaj, si e shumë të tjerëve, nuk ka qenë e lehtë në ish Jugosllavi. Madje jeni dhe arrestuar në vitin 1974 me Sadi dhe ju futën dhe në burg për disa kohë. Things that were not so easy to live under a communist regime. Even you have been arrested in 74, as I know, and put in prison some time. For a short time. And then you have done military service. Më pas kryet shërbimin ushtarak në Serbi dhe pastaj u kthye dhe bashkëpunuat me shumë organe shtypi. Mbështetët pavarësinë e Slovenisë. Mostly democratization of the country. But when there was no other Demokratizimin e saj, sepse nuk kishte tjetër rrugdalje. Qeveritë në atë kohë nuk ishin ende gati. Partia Komuniste dhe ushtria nuk ishin as pa gati të demokratizonin Jugosllavinë. Personalisht nuk isha për shkatrimin e gjithçkaja të atij vendi të madh, por në fund thash, po mirë, derisa nuk ka rrugë tjetër, le ta bëjmë. I said, okay, if there is no other way, then we will do it. Let's do it well. Yes. This is the good reason. Yes. You have Po, kjo është një arsye fortë. Keni botuar 11 romane, 5 libra me tregime dhe 5 drama që janë vënë në skenë. Librat tuaj janë përkthyer në 21 gjuhë, në Azi, në Europë, në Shtetet e Bashkuara. Dhe mendoj se kjo gjë është një sukses i madh për një shkrimtar. Dhe është shumë mirë kur ke lexues në vendin tënd, por edhe kur përkthehesh është përsëri shumë mirë. It's good when you are very read in your country, but when it is translated, it's also a good thing for a writer. It is good because if you are a member of a small nation, if you are writing. Është gjë e mirë, sepse kur je banor një vendi të vogël, nuk është e lehtë të përkthehesh në shumë gjuhë, por ne shkrimtarët bëjmë punën tonë. Ne vazhdojmë të shkruajmë dhe shkrimi qoftë në një gjuhë të vogël, a qoftë në një të madhe, është njësoj. Në gjuhë të mëdha ka më shumë mundësi të arrish një publik më të madh. In general, writing in a bigger language, you have just more possibilities to reach the wider public. Audience. Dhe përkthimi në gjuhë të tjera është gjë e mirë dhe për shoqërinë dhe për kulturën e vendit nga vini. Po, edhe ju keni shkrimtar të tillë. Also, yeah. So Atëhere, do të fillojmë nga pyetjet të përgjigjet të cilave publiku dëshiron të dëgjojë, por le të themi le të do bëjmë një dialog midis nesh.
Një bisedë mes kolegësh. Po, pikërisht. And many studies or literary Po, pikërisht ky është qëllimi. Shumë kritikë dhe studiues të veprës tuaj kanë vërejtur se një nga temat kryesore tuaja është konflikti mes individit dhe institucioneve represive si burgjet, spitalet psikiatrike, bazat ushtarake. Është kjo një temë e frymëzuar nga historia e rëndë e Ballkanit, veçanërisht në dekadat e fundit. History of Balkans, especially in the last decades. This is history. If you look in history of the Balkans in last century, it is really. Po, nëse hidhi një vështrim në historinë e Ballkanit, ajo është vërtet si e çmendur. Ashtu si e përshkruaj edhe unë në librat e mi. Por në shekullin e 20 e gjithë Europa ishte e tillë. Fillimi i shekullit 20 u duk se nisi plot me ide të frytshme. U zhvilluan artet. Mjafton të përmendim Vienën, ku ndodhte gjithçka. Ku lindi psikoanaliza, rryma të tjera në pikturë, në letërsi dhe shumë ide të mira sociale, për barazin, për solidaritetin. Po gjithçka përfundoi me kampe përqendrimi, në burgje, në gulage të tjera. But it all finished in concentration camps, in prisons, in gulags, etc. The whole century was somehow schizophrenic or crazy. So it and on my I gjithë shekullin në një farë mënyrë ngjau si i përfshirë nga skizofrenia. Unë reflektoja shumë mbi këto gjëra, rrëfimet, kujtimet e të mbeturve gjallë më shtynin gjithnjë të shkruaja mbi këtë çështje. Përmendëm pak më parë Boris Pahorin, i cili shkroi edhe një libër mbi kampet e përqendrimit. Ai është një mbijetuar prej tyre. You mentioned, I mentioned before Boris Pahor, who wrote The Necropolis, which is a novel about a concentration camp. He's a survivor. And now we are approaching this anniversary of Jemi në 70 vjetorin e mbarimit të luftës dhe po shohim përsëri dokumentar mbi atë periudhë e pyesim veten si u realizua ajo çmendurinë në Europë, në Europën e kulturuar dhe normale. Dhe kjo ndodhte vetëm 70 vjet më parë. In a cultural normal Europe only 70 years ago. We continue to make reflections. Ne vazhdojmë të reflektojmë mbi të. Ndoshta prandaj dhe vepra juaj është shumë e lidhur me kondicionin njerëzor, si një dimension universal. I suppose. Yes, there was one Slovenian writer who said I paint dark. Po, është një shkrimtar sloven i cili thoshte: unë pikturoj errësirë në mënyrë që sytë e mi dhe sytë e tu të kërkojnë dritën, sepse ne nganjëherë shkruajmë për gjëra të rënda, por nganjëherë edhe me sarkazëm e me humor. Por kjo në thelb është edhe një mënyrë për ta parë botën me sy më optimist. But at the end there is a way to look at the world with somehow more optimistic eyes. Yes. Yeah, and in this way of thinking. Në rrjedhim të kësaj që ju thatë, a mendoni se letërsia mund të shërbejë si një mjet për të përmirësuar shpirtin njerëzor? Apo për shkrimtarin ky mision është po aq i pamundur sa dhe guri i Sizifit? I don't know, because as you Oscar Wilde said that art is completely unuseful. It's a somehow sarcastic statement. This is, I suppose, yeah. Nuk di ta them, se për shembull Oscar Wilde thoshte se arti është komplet i panevojshëm. Por mendoj edhe se letërsia mund edhe të ndihmojë ndonjëkënd të përballet me jetën, nëse ka përjetuar përvoja të ngjashme. Por për shkrimtarin është proces i ndërlikuar. Unë ndihem mirë kur shkruaj, kur filloj të shkruaj, më rrëmben pasioni. Dhe nuk e kam mendin tek synimi a do ndihmojë ndonjëkënd apo jo, sepse shkrimtari nuk është teolog, nuk është prift. Ai kërkon të shprehë diçka të përvojave të tij, nëpërmjet diturisë së tij të përvetësimit të gjuhës dhe stilit, dhe duke treguar mirë historitë. He is not a priest. He just want to say something about his experience and his knowledge, with his knowledge of language and style and telling the stories. Yes, e kuptoj. Por indirekt, kur vepra largohet dhe jeton e pavarur nga shkrimtari, ajo mund ndikojë tek njerëzit. Padyshim, ndryshe nuk do të na lexonte njeri. They wouldn't read us. Yeah, of course, they read because it is another way of influences. Yeah. Patjetër, ata lexojnë sepse letërsia është një mënyrë tjetër ndikimi.
Po le të rikthehemi historisë Europës, çmendurisë së saj, se kur lexoj librin tuaj, Druri pa emër, ndjej një atmosferë shumë të ngjashme midis shoqërisë suaj dhe tonës. Për shkak të historisë tonë të ngjashme, të totalitarizmit, po dhe të gjithë atyre shekujve nën regjime dhe perandori autoritare. A mendoni se një ditë shoqëritë tona do të shpëtojnë nga e gjithë kjo? Our countries, our societies will be saved one day from all of this. I am deeply convinced that it will be. It cannot go this way as it was. And Jam thellësisht i bindur se do të ndodhë. Nuk mund të vazhdohet siç ka ndodhur më parë. Në fund të shekullit të kaluar, për fat të keq, me luftat në ish Jugosllavi, përsëri në Ballkan, shpresoj të jetë episodi i fundit. Tani jam pak i friksuar me çka po ndodh në Ukrainë, se ne po përsërisim të keqen në Europë, po shpresoj të zgjidhet. Unë jam thellësisht i bindur se Europa dhe Bashkimi Evropian është ndoshta jo zgjidhja më e mirë, por zgjidhja e vetme. Siç thoshte Churchilli, demokracia është sistemi më i keq, por është i vetmi që kemi. Europa për shqiptarët, për slovenët dhe për gjithë të tjerët në Ballkan është e vetmja mundësi. The only solution. As Churchill said, for democracy, it is maybe the worst system possible, but we have no better. We have no other. So Europe is for Albanians and for Slovenians and all others in this part of the world. Pra, në këtë drejtim, memoria kolektive që ju trajtoni në librat tuaj është shumë e rëndësishme. Is important for, in a sense. It is important because we must know what happened. Yeah. I'm not for this that we would condemn somebody because I'm not a priest, as I said. Është rëndësishme sepse ne duhet të dimë çfarë ka ndodhur. Unë nuk jam për ndëshkimet, për të dënuar dikë që mund të ketë bërë diçka, se siç e thash, shkrimtari nuk është në rolin e priftit, por siç thoshte Çeslav Miloshi, ne të gjithë jemi të lidhur mes së kaluarës dhe të ardhmës. Ne nuk duhet të mendojmë për veten tonë sikur jemi krijesat e fundit, sikur jemi të vetmit që po jetojmë tani. Njerëzit kanë jetuar para nesh e do të jetojnë edhe pas nesh. Por ne duhet të dimë se çfarë ka ndodhur, nëse nuk duam të përsëriten të njëjtat gabime. If we don't want to repeat the same again, same mistakes, yes. So sometimes Duke lexuar librin tuaj, kam ndjesinë sikur individi që jeton nën presionin e regjimeve dhe situatave të vështira, duket sikur nuk gjen dot shpëtim. Is always in fight with the very hard regimes, and it seems impossible to be free under such surroundings and circumstances. Yes, as you know, maybe better than I, all literature is actually individual. Siç mund ta dini edhe ju, ndoshta edhe më mirë se unë, gjithë letërsia është për individin dhe individualin, por në Sloveni, e me siguri edhe në Shqipëri, dhe do ta përmend edhe një herë shekullin e 20, kur edhe mund të shkëputeshe e të jetoje në vende të largëta, në ndonjë fshat, diku në një mal, por edhe atje nuk shpëtoje dot se i shije ushtritë që vinin. Soldiers were coming in different uniforms, policemen were coming, people who wanted that you pay taxes, etc. So it was not so easy. So it was Mund të shihej njerëz me uniforma të ndryshme, policë, taksambledhës. Njeriu ishte gjithnjë me sfortunave, sepse ideologjitë e gjithçka tjetër peshonte mbi jetët e njerëzve. Kjo i la shenjë individëve, dhe letërsia flet për individët, por edhe për kolektivin. It left some experience. And on the individual, and literature, if speaks about individual, speaks also about the collective memory. About the collective, and so it's not so easy. Pra, nuk është gjithnjë lehtë të ndjekësh filozofinë ekzistencialiste që thotë se mund të mbetesh i lirë në çfarë do rrethane. E gjithë kjo debatohet, por nuk është e lehtë, nuk është kurrë e lehtë. Unë mendoj se edhe sot që jetojmë në demokraci, ne jemi të kufizuar në disa aspekte. Po, patjetër. In your book that we read lately. Librin tuaj që e lexuam së fundmi, keni një personazh shumë interesant, një njerëz që shkruan një ditar erotik në mes të luftës. Vendi ndodhet në një situatë shumë të rëndë dhe ai shkruan këtë ditar. Është një mënyrë kjo e mendjes së tij për të shpëtuar nga mizoritë e luftës, apo mendon se dashuria mund të jetë një zgjidhje e mundshme, apo se truri shpëton vetë për të mos u çmendur? Or his brain save itself not to be crazy.
Po, dashuria mund të jetë shpëtim, por mund të jetë edhe një burg. Po, është e vërtet. Në këtë rast, mua më ra në dorë ditare të vërteta të dikujt, që nuk e mora vesh kur kush ishte, dikush ma solli. The diary of some unknown person who was writing, somebody brought to me, and pra, është bazuar në një histori të vërtetë. Yes, and so this little too erotic, on the edge of pornography, some quotations from the diary are not mine. It's from the... Po, ishte ditari vërtet, madje tepër erotik, nga një herë deri në kufit e pornografisë. Duhet të theksoj se disa përshkrime në ditar nuk janë të mia, por nga një ditar i vërtet. Dhe kur lexova këtë ditar, i cili ishte disi monoton, se përshkruante lidhet me një numër shumë të madh grash, 20, 30, 40 gra, jetën e tij se si më vonë ai u largua në Australi me gjithë obsesionin e tij. That in the war, as you just said, have just said, in the war, people are fighting. There are occupators, there were Germans and Italians. Their life is in danger. And there was civil war in Slovenia between communists and anti-communists, etc. All this mess of a society in a country, in every village, in every city. But somebody is thinking and writing only this way about the women. Por ajo që më intrigonte ishte pyetja se si ishte e mundur që në luftë, siç e thatë edhe ju, kur është plot me gjerman okupator, ku plas lufta civile mes komunistëve dhe antikomunistëve, gjithë ky kaos në çdo fshat e në çdo qytet, dikush mendon e shkruan vetëm për gratë. Ndoshta në fillim ka edhe pak dashuri. Me siguri për të, kjo ishte një zgjidhje më e mirë se sa të vriste njerëz. Dhe mishërova tek personazhi im këtë ide, tek arkivisti i cili vështron poshtë në umner duke lexuar këtë ditar. Yeah, that is and the idea. Po, ideja e umnerës përsëritet në librat tuaj në përgjithësi. Yes. There is Bulgakov has a sentence. I can know if I can. Bulgakovi ka një shprehje. Nuk e di nëse mund ta përkthej saktë. Ekziston një fuqi e cila na tërheq në poshtë në humner. Prandaj mos shikoni atje. Po arkivisti nuk i shqit syt nga humnera. Don't look into abyss. And my archivist look in the abyss all the time. And he become crazy. Dhe gati çmendet. In the war he is moving. So at the beginning of the novel, my hero. Në fillim të librit, personazhi im zbret nga një pemë dhe ndodhet në vitin 1943, në mes të një pylli në Sloveni dhe ai dëgjon të shtëna e të tjera zhurma lufte. Shooting some etc. He's in the war suddenly, and then we are going on. Yes, and even the structure of your novel is. Vetë struktura e librit tuaj përzihen personazhe dhe historitë dhe me këtë rast të doja të pyesja se cila është balanca për ju mes formës dhe përmbajtjes në një libër. Between the form and the content in the book that you have used it here very attentively. For a writer it's a very crucial question. Ju e dini se për një shkrimtar kjo është një pyetje shumë e rëndësishme. Unë mendoj se midis formës dhe përmbajtjes duhet të ketë tension, por edhe me stilin. Duhet të ketë tension mes gjërave që po u thua lexuesve. It must be tension between the things that you are telling to readers and how do you tell it. And how to maintain that tension. Dhe kështu ta mbartë lexuesin në tension. This novel maybe is it seems little complicated, but if somebody will enter in the reading, then it will. Then it is normal. Then it become normal. Every complicated things can be normal. Po, në këtë roman ndoshta kjo gjë duket pak e ndërlikuar, por lexuesi hyn me vëmendje, i duket normale. Në fillim libri duket pak si xhoroditur, por më pas lexuesi e ndjek mirë. E dal ngadalë ne hym në strukturën e kësaj mënyre të shkruari dhe të menduar. Romani fillon me kapitullin 87, arrin pastaj te kapitulli 1 e vazhdon kapitujt me radhë. Pra jemi në një lloj rrethi, siç është edhe vetë historia jonë, se mua më duket se ne nga një herë lëvizim në një qark të mbyllur nga i cili nuk dalim dot. I think sometimes that we are moving in some circle that we cannot get out of it. Because it's like to say that the life will not. Po, shumë e vërtet, sepse jeta nuk fillon me lindjen tonë dhe nuk mbaron as me vdekjen. Ajo vazhdon edhe pasi ne jemi larguar, dhe këtë ndjesi e pata nga libri juaj. And that is the book. I had the sense of it in this book. Thank you for that opinion. When Nicole Berishaj said to me, or wrote to me that he is going to translate. Faleminderit për këtë opinion. Kur Nicole Berisha më shkroi dhe më tha se donte të përkthente këtë libër, unë ju përgjigja duke e pyetur: a jeni i sigurt që unë të paraqitem për herë të parë me këtë libër
libër para lexuesit shqiptar, meqense është një libër pak i zorshëm. Por kur dëgjova opinionet ndryshme dje në prezantim, ndryshova mendje tërësisht, sepse u habita sa mirë ishte kuptuar libri, struktura, ideja e romanit. Unë ndjeva vërtet I lumtur. My mind, how well some of them understood the structure, the idea of the novel, and I was quite happy hearing this. Okay, I'm happy too. And many literary critics that have studied Po, dhe unë jam e lumtur për këtë gjë. Shumë kritik letrar që studiojnë veprën tuaj shpesh ju përcaktojnë si postmodernist ose autor të realizmit magjik. Por dihet se këto gjëra I thonë më shumë kritikët dhe jo autorët. I know what is magic realism could be also in Unë e di se çfarë mund të jetë realizmi magjik, e jo vetëm në Amerikën Latine, por edhe këtu tek ne. Por nuk e di mirë postmodernizmi. Ishte një rrymë e madhe dhe e thon nganjëherë për veprën time se është postmoderniste. Po nëse është e tillë, unë nuk e di. Some of my writing that it is postmodernistic, but why is postmodernistic? I didn't know. Maybe some definitions are Ndoshta këto përsaktime ju japin sepse postmodernizëm quhet kur shkrimtari bën interpretime skeptike të situatave. Yes, I can be postmodernist, yes. But you know we are writers and we are don't thinking about the streams. If somebody Në këtë rast, e pranoj të jem postmodernist. Ne jemi shkrimtarë dhe nuk e kemi shumë mendjen tek rrymat. Nëse dikush ndjek ndonjë lloj mode, I hyn një rrugë të gabuar. Nëse ju keni diçka për të thënë dhe dini si ta thoni, se ne jemi dhe lexues dhe kemi përvojë, si thot Borhersi, nga librat dalin libra. Një fjali, një libër, një ide mund t'ju shtyjë në shumë drejtime. Por nëse I thoni vetes, unë I përkas kësaj apo asaj rryme, nuk di ç'të them, se nuk I besoj. That is. So, but if you say I am in this or that stream, I don't believe in this. Me too. So it's very after some time then when the Kjo ndoshta ndodh kur pas disa kohe kur autori konsolidohet, merren kritikët dhe thonë gjëra të tilla. A mendoni se shkrimtarët që jetuan në Ballkan pas luftës së dytë botërore, brezat tonë që kaluan përmes luftrave të Ballkanit, përmes tranzicionit, rënjes së komunizmit, mund të shkruajnë lehtësisht tema të tjera apo janë të lidhur me fatin e shoqërive të tyre? Is easy for these generations of authors to treat other themes or they are very linked to the destiny of... It's a very interesting question because in the heavy times... Kjo ishte një pyetje shumë interesante, sepse në periudha të vështira, ndoshta tek ju ka qenë shumë më vështirë se tek ne. Pra në ato kohra, librat tanë, krimet tona, dramat tona, e tërhiqnin shumë vëmendjen. Ne kishim shumë lexues, por kishim edhe shumë kundërshtar, se na kritikonin shumë. Films, etc. They were always in a focus of interest. We had many readers because we have also many opponents. We were very often criticized. To the regime. And our readers... Dhe lexuesit tanë prisnin që nëpërmjet librave tanë të fitonin më shumë liri, brenda vetë kondicionit njerëzor e në gjithë shoqërinë. Është paradoksale, por atëherë kishim më shumë lexues, më shumë artikuj që shkruheshin për ne, madje numër më të lartë shitesh se sa tani në demokraci. So it's a paradox that we had more readers, we had more reviews, we had higher selling books, etc. than now. That in democracy. But now, yes, we are living in new times. I cannot complain. My books are still in a good circulation, yes. Unë nuk mund të ankohem se librat e mi janë ende në qarkullim të mirë, por shumë nga kolegët e mi nuk u përshtatën mirë me kohën e re dhe nuk ja arritën të gjenin rrugën e tyre. Më parë, ata ishin në një farë mënyre kundër sistemit. Disa ishin disident dhe ndodhi që nuk ishin më të kënaqur me shoqërinë, me veten e tyre. Pa pritur e pa kujtuar, gjithçka ishte e lirë. They were telling from this deep, how to say, they were not satisfied with the society, with themselves, etc. But now suddenly everything was free. What to do? Yes, the same. Po, e njëjta gjë ndodhi edhe në Shqipëri, ku liria u duk si një përgjegjësi shumë e madhe dhe nuk ishte aq e lehtë. Of course, there are many new topics. I expect that new generation of writers. I made also one attempt on. Por nga ana tjetër, sot ka shumë gjëra të tjera për të shkruar dhe shpresoj që brezat e rinj të merren me këto. Edhe vetë kam shkruar një libër për një situatë të sotme. Ka tema, për shembull, për diferencat sociale, varfëria, abuzime me pushtetin e të tjera. Edhe këto janë tema, nëse shkrimtarët duan të shkruajnë mbi fatet e individëve. These are also topics. If writer speaks about individual destiny.
Do të ndjekim pak minuta një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi në studio. We are back to our conversation. Yeah. And we were speaking to the transition. Jemi kthyer në bisedën tonë ku po flisnim për periudhat e tranzicionit të vendeve tona. Pas dizintegrimit të Jugosllavisë, për vendin tuaj do të ketë qenë një tranzicion tjetër ky proces. Shikoni apo ndjeni jugonostalgji në Sloveni? In Slovenia. In Slovenia, interesting is among some younger people because Po në Sloveni mes disa të rinjve, sepse u duket sikur jetojnë në një vend të vogël, ku merret fryma. Është një fenomen shumë paradoksal, sepse kur Slovenia u bë e lirë dhe e pavarur, ne të gjithë prisnim që meqense jemi edhe në kufi me Austrinë dhe me Italinë, të hapeshim drejt këtyre vendeve të Europës. Dhe kjo nuk ndodhi. Pra ndoshta ka një lloj nostalgjie që lidhet me gjuhët kroate dhe serbe, me të cilat gjuha jonë është e afërt. Ndoshta për jugun, se jugu është më interesant se veriu, sepse veriu nënkupton shumë punë dhe disiplinë, kurse në jug ka më shumë muzikë dhe ushqim të shijshëm e njerëzit janë më të çlirët. Problems, etc. We were always fighting for our Slovenian language, and I expected that we will be open to the Europe, to the neighbors world. in Austria, Italy, and deeper or up in the Europe. But interesting, maybe because of language, because it's very close, Croatian or Serbian to Slovenian, etc., or nostalgia for South. Nuk besoj se ka një arsye ideologjike, por dëshirë për një hapësirë më të madhe. Mua më janë botuar shumë libra nga do në Europë, por atëherë, për shembull, një nga dramat e mia u vu në skenën 11 teatro jugosllave. E kishte titullin Valsi i Madh e Brillant. U fol shumë atëherë në Jugosllavi për të, kurse tani në Sloveni ka vetëm 15 teatro. So that somebody have nostalgia for the ideology. For the ideology, but for the wider space. For the wider space, yeah. From my point of view, it was also. Now I have many books in all around the Europe, but in that times, for instance, one of my play was produced in 11 Yugoslav theater. This is the great world's brilliant. It was. Yes. It was a big deal, a big thing in that time in Yugoslav time. That play was produced in 11 theaters. Now in Slovenia have. Ndoshta unë ndjej nostalgji kulturore, sepse kisha shumë miq, por edhe grindeshim dhe bënim debate, por as pak për ideologjinë, dhe as për idenë e Jugosllavisë si një shtet centralizues, sepse ne luftuam kundër kësaj. It was exchanges, we had quarrels, we had debates, etc. In cultural ways, so from my point of view, yes, but never about ideological way and idea of Yugoslavia as a centralization. And the role of the big countries. All these things we were fighting against. Yes, and fortunately that maybe it will never repeat again, that ideologies. You have been always not rebelling in the sense of Dhe të shpresojmë mos të përsëriten më. Ju gjithnjë jeni rebeluar ndaj sistemeve autoritare, jo si militant, por si intelektual. Mendoni se roli intelektualit është i rëndësishëm në shoqëri? Are you convinced that the role of a well-known intellectual, not only author but intellectual, is important in this society? It is. We must have voices. Which could be or want to be independent. Nobody can be completely independent. Po, ne duhet të kemi zëra që të jenë të pavarur. Askush nuk mund të jetë plotësisht i pavarur. Francezët, por edhe gjermanët kanë traditë të gjatë intelektualëve që janë përfshirë në probleme sociale e morale të shoqërisë. Edhe zëri ynë ka qenë i rëndësishëm. Për fat të keq, kohët e fundit, ky zë nuk është aq i rëndësishëm sa ishte më parë. Për shkak të medias, për shkak të opinionbërësve,
që ngren këtë zë në mënyrë të ndryshme nga sa e bënim ne, dhe unë kam disa vjet që nuk shkruaj më artikuj. Më parë kishe një kolon në gazet ku shkruaj artikuj dhe ese, sepse doja të reflektoja mbi tranzicionin që erdhi për një sistemi një-partjak drejt demokracisë, duke qenë padyshim në favor të demokracisë. Por me kalimin e kohës vura re se kishte disa mekanizme të tjera më të forta se sa zëri im, prandaj mendova se ishte më mirë të shkruaj letërsi. Wanted to reflect that transition from one-party communist system to the democracy, in favor of democracy, of course, all the time. But after a while, I realized that some other mechanisms are stronger than my voice here, that it's better to write a literature, only literature. But I have read lately an essay of yours. Kam lexuar së fundmi një ese tuaj të përkthyer në anglisht, ku flistit mbi heshtjen, ku jeni në një tren, në një bar dhe nuk e ndalni dot muzikën e lartë. Nuk kemi të njëjtat situata, por kishte edhe metaforë. Our situations, but it was metaphoric. It is not only metaphoric, because noise is everywhere and it is... Nuk ishte fare metaforike, unë po vuaja nga jo muzikë, sepse unë nuk jam as pak kundër muzikës, por pse duhet të jetë gjithë një aq e lartë. Gjithandej ka altoparlant dhe na detyrojnë të dëgjojmë gjithë një këtë lloj zëri të ngritur, dhe kjo bëhet kundër vullnetit tonë. Dhe unë ndjej si një lloj dhune. Isha ulur me një mikun tim në një bar në Ljubljan dhe donim të bisedonim gjëra me interes, por nuk flisnim dot nga muzika shumë e lartë. Ju luta kamarierit, ule pak se nuk mundeshim, aq më tepër që atje nuk kishte njëri tjetër veç nesh. Interesting things, and we couldn't talk because loudspeaker music was so strong. The same you can find here. We asked the waiter, please put it a little down, and we cannot speak with each other. We were the only guests there. A ishit vetëm ju në lokal? Po, ishim ne të vetmit klient, por ai nuk e ulte, se po e dëgjonte dhe po kënaqej. Atëherë miku im, që është një profesor i filologjisë klasike, me flokë të thinjura, i shkoi pranë kamarierit. Foli me të dhe kur u kthye pa pritur gjithçka ra në heshtje. Unë e pyeta, si ja dole, se u lodhëm ta bindim që parë. Ai mu përgjigj, e pagova. He said I paid him. He gave him some money. For the silence. So we have to go to the mountain. Has its cost, you know. It's very nice. So this is a way to write. Për heshtjen, po le t'i kthehemi pyetjeve tona. Mendoni se letërsia në vendet tona mund të ndihmojë të shuajë sadopak urrëtitjen e nacionalizmit? Or in our countries can help that in the future our societies will not anymore suffer from the hate, from the nationalisms, for authoritarianisms. We can just hope this. We only hope, but we try to do. No, I cannot believe that it will repeat again. Unë shpresoj, nuk dua të besoj se do të përsëritet. Por gaboja kur isha më i ri dhe kur kujtoja se ato që na tregonin prindërit tanë, xhaxhallarët dhe gjithë më të vjetrit, nuk do të përsëriteshin më, se lufta e dytë botërore ishte zhdukur diku larg në histori, por ja që ndodhi në Jugosllavi. Lufta në Bosnjë ka qenë ndoshta edhe më mizore se ajo e luftës së dytë botërore dhe ndodhi në fund të shekullit. E shpresoj të mbyllet me kaq, por ju e shihni në Ukrainë. Shikoj fotot e qyteteve të shkatëruara, njerëz nga të dyja palët që nuk rezistojnë dhunës, që nuk e ndalin dot veten. Por dikush duhet ta ndalë. But now in Ukraine you see that if I look at the pictures of destroyed cities and people who cannot resist from both sides, who cannot stop themselves with this, somebody must prevail. It doesn't work, it cannot work, nobody will prevail, we must talk. Sepse ndodh që njerëzimi nuk mëson kurrë nga historia e kaluar. Po, se nuk mësojmë kurrë pse ndodhi, por shpresa ime e madhe dhe e thellë është se nuk do të ketë përsëritje. Dikush duhet ta ndalë dhe ne të gjithë duhet të flasim. Dhe pse ne nuk mësojmë nga çka ka ndodhur më parë, ky është dëshpërimi im i madh. Por gjithnjë shpresoj se nuk do të ketë përsëritje. Ndoshta në demokraci ka një mundësi të parandalohet. Mendoni se projekti evropian është zgjidhja më e mirë për vendet tona? I don't see other way for our part of the world. Nuk shoh rrugë dalje tjetër për të gjithë ne, që nga Slovenia deri në Greqi, ndoshta edhe deri në Turqi, e cila është rast specifik dhe ka probleme, por ajo është në këtë zonë dhe duhet të përfshihet në një mënyrë ose në një tjetër. For this area, Turkey must be somehow included also. Yes, it must have been. Turqia duhet kishte filluar të hynte që 10 vjet më parë, kur kushtetuta europiane u hedh poshtë. It will be all in Europe frames.
Në rajonin ton, unë jam krejtësisht I bindur se kur të jemi të gjithë në Europë, ky rajon do të detyrohet të sillet në një tjetër mënyrë, me rregulla të tjera, dhe për ne është mirë të kemi kryeqytetet në një vend larg nesh. Disa njerëz në Sloveni, të ashtu quajturit euroskeptikët thonë, po ja, e njëjta gjë është. Dikur na komandonin që nga Beogradi, tani po na drejtojnë nga Brukseli, por nuk është e njëjta gjë. Kjo është ide e madhe europiane për paqe, mirëqenie dhe liri. It's not the same. This is not the same. This is a big European idea of peace, prosperity and freedom. Yes, and even the administration is different. Edhe vetë administrimi I saj është I ndryshëm. Shtetet kanë pavarësitë të ndryshme dhe nuk është një federatë vërtet. Than a real federation of countries. Yes, they are all the time complaints against European bureaucracy, but without bureaucracy you probably cannot. Po, këta njerëz ankohen gjithkohon ndaj Europës dhe ndaj burokracisë së saj, por pa burokraci nuk shkohet përpara. Më parë, për shembull, ne shkruanim mjaft letërsi, por gjuha jon slovene nuk njeh në kombët e Europës. Tani ajo është gjuhë zyrtare në Bruksel, si dhe gjithë gjuhët e vendeve anëtare, dhe shumë të rinj janë punësuar atje si përkthyes. In a family of European nations as equal, but now it will be even Albanian, and we have listened that now they speak. Hundreds of young people are employed there and translator, interpreters. Duhet të kisha përmendur kur lexova CV-n tuaj se ju keni marrë shumë çmime europiane, çmimi letrar europian në vitin 2011, çmimet më të rëndësishme të Slovenisë e shumë çmime të tjera. Dhe kjo është gjë e mirë. Important prize awards of Slovenia, and this is a good You're writing about. Po, patjetër. Unë shkruaj për gjëra të errta, por ata më pëlqyen dhe më dhanë çmim. Tani bisedës sonë po I vjen fundi dhe do doja të dija mendimin tuaj se si dy kulturat tona shqiptare dhe slovene mund të afrohen më shumë me njëra tjetrën. Ne ballkanikët njohim më mirë europianët se sa njëri tjetri. Even for all Balkan countries. We know better the Europeans, and we don't know each other. Yes, this is very important questions, not only between Slovenia and Albania. Kjo është pyetje mjaft e rëndësishme. E jo vetëm mes Shqipërisë e Slovenisë, por edhe mes të tjerëve. Ne po dëshmojmë në Europë se kemi shumë vlera të mira, shkrimtar të mirë, artistë të mirë. Botimi I librave tanë në gjuhë të mëdha po tregon vlerat tona. Kur unë botova në gjuhë të tjera, ata kërkuan edhe autorë të tjerë. Kështu ne do të fillojmë të mësojmë për njëri tjetrin. French and into English, then they started to translate within some smaller languages in Europe, in Eastern Europe, etc. And it is, Instead that we would try to learn about each other also. Because it's a good way. Se është dhe një rrugë shumë e mirë. We must not be dependent of a taste of. Ne nuk do të presim të na lëvdojë një kritikë caktuar në Frankfurt apo në Paris. Sigurisht, mua më vjen mirë të marr çmime si ai që mora vjet në Francë. Libri më I miri huaj. Por ne duhet të njohim njëri tjetrin. Nuk do doja të thoja përmes solidaritetit të kombeve të vegjël, por në mënyrë të drejtë për drejtë. We must learn about each other on a I would say of a solidarity of small nation, but on direct way. We must have direct connections. And to have Dhe të kemi lidhjet e marrëdhëniet tona, festime, panairet përbashkëta, ka shumë gjëra që ndoshta do të bëhen më të afërm. So we are not, the Albanian literature is not unknown in Slovenia, and we had some contacts, but for every reader, it's quite, except Kadare and maybe some. There are not many authors known. Letërsia shqipe nuk është e panjohur në Sloveni. Përveç Kadares, njohim edhe disa të tjerë, por jo shumë. Jemi të lidhur në rrethet tona letrare, por siç e përmenda edhe një ditë më parë, I njinim shkrimtarët shqiptar nga Kosova. Unë personalisht isha shumë mik me Ali Podrim dhe kishim të njëjtin botues në Gjermani. Udhtonim shpesh bashkë. Kohët e fundit kam takuar Beket Çufaj në Gjermani, e njeh edhe Rugovën. Se shiheshim në takimet e Penit, po ashtu Besnik Mustafajin, por edhe të tjerë. Ashtu siç njihni edhe ju disa autorë sloven. Ka edhe shkëmbime me poet, siç erdhi ca kohë më parë tek ju Tomaš Alaboni, por përsërisht pak. And others, so there are some knowledge from both sides. I know that they know also about the Slovenian writers. Šalamun was here, great Slovenian poet was here, and some others. So there is something, but it is not enough. It is not enough. Okay, you have only 2 days. Por nuk mjafton. Ju keni vetëm 2 ditë këtu në Tiranë. Një përshtypje e parë për qytetin tonë?
I mentioned just now Tomasz Salamon, a Slovenian poet. When he was first time in Tirana, he came back and he was enthusiastic and he said, Përmenda pak më parë Tomasz Salabonin, kur ai u kthye ishte shumë entuziast dhe më tha se në Tiranë kishte shumë jetë e shumë energji, plot me të rinj të reja. Nuk e besova plotësisht, sepse mendoja që ju kishit patur një komunizëm shumë të egër dhe ndoshta nuk do ta kishit marrë veten kaq shpejt, por tani mund të përsëris fjalët e tij. Kontaktet që pata këtu ishin jo vetëm të ngrohta e të këndshme, por edhe të thella. Pata disa biseda shumë interesante, intelektuale e serioze. Por Tirana është një qytet shumë i gjallë, plot me njerëz. Duket që janë gjithë energji, por edhe që shohin drejt së ardhmes. Deep and we had some good intellectual or serious conversations and Tirana is very alive and full of people who are looking like energetic and looking into the future. Okay, I like this you said this. So I thank you very much. Ju falenderoj shumë që erdhët në këtë studio, që prezantuat librin dhe ndoshta do të shihemi përsëri në botimin e një libri tjetër tuaj. Shpresoj shumë. Dhe me libra dhe të autorëve të tjerë të dy botëve tonë.